Teodor Gjerga është në lidhje nga Shkodra, korespondenti i Euronews Albania. Mirëmëngjes, ku ndodhesh? Na trego pak për situatën, si janë çmimet? Atëherë, mirëmëngjes, sërish Greta dhe Flori, ndodhem në tregun e Zdrales, ndoshta i vetmi treg i cili plotëson të gjitha standardet në qytetin e Shkodrës, ku duhet thënë që ndonë se ora është 9 dhe supozohet që të kishte një numër të konsiderueshëm blerësish pranë këtij tregu, siç duket lehtësisht nga pamja, nuk ka shumë blerës, më shumë janë tregtarë në fakt se sa blerësit. Ndërsa se takon çmimeve, në fakt nga ajo çfarë bisedova me tregtarët, nuk ka pasur ndonjë çmim të rritur që themi të exageruar, por mund të themi për produktet e stinës, çmimet janë relativisht normale. Dëgjova në qytetet e tjera që një kile kastraveca shkon deri në 300 lek, pas krave fëmi mund të dashojmë fare thjesht që një kilogram e kastravecave varion nga 60 deri në 100 lek, një çmim ky normal për stinën, duke marrë parasysh që është në tendencë uljeje. Nëse një javë më parë ka qenë 100 lek, tashmë ka arritur deri në 60 apo 70 lekë. Vetmet produkte të cilat në fakt kanë një çmim të rritur janë ato që vijnë nga jashtë. Bëhet fjalë për specin e kuq, i cili vjen të tregtohet me rreth 350 lekë kilogrami, ndërsa speci vendas, i cili sapo ka dalë në treg në fakt në qytetin e Shkodrës, varion nga 100 deri në 150 lekë. Pra çmime relativisht normale se takon periudhës së vitit apo stinës. Unë do përpiqem të pyesë ndonjë nga tregtarët, të cilët ndodhen këtu pas krave të mi, ndonë se të themi drejtë nuk e kanë me shumë qef për të folur. Zoj, një pytje të shpet, si duken çmimet, ka pasur rritje, ka suar me hetë tje? Ja, veç ullje po, s'ko. Sa kushta një kile kastraveca? Një kile kastraveca, oke, okay. 6 si mas cilësis, 600, 800, 1000. Domatet? Domatja është 1600, 1800. Po, kush ka pësuar ulljen më të madhe si bazojës? Ishte 1600. Normal gjepon, 1800. Kush, cili produkt ka pësuar ulljen më të madhe të çmimit? Kastraveca. Se janë tregtuar më parë? Kanë kënë 1500. Ata t'jo është të mëmës e vetë, po këta që kanë fillu me doli 1500. Cili është produkti, cili është më i shtreti? Momentalisht. Cili është më i shtreti për momentin? Më i shtreti është speci kuq që vjen për joshtë. Sa kushta? 3500. Ok, faleminderit. Po, Teodor, ndje se e dim që dhe ajo është e zënë, po për ta pyetur pak, se pak më përpara po flisim me Ledianën në Tiranë dhe një ndër shitësit aty tha që bishtajat ishin shumë shtrenjtë, kishin qenë shumë shtrenjtë një javë më parë, gati 500 lek të reja kilja. Po, është e vërtet, në fakt, Flori, pak ditë më parë në Shkodër bishtajet kanë kushtuar rreth 500 lek kilogrami, ndërsa sot, vetëm pak minuta parë pyeta zonjën për bishtajet që ndodhen këtu, ku duhet të çmimi të rishte 250 lek për moment. Pa, për një javë ka zbritur pothuajse 200 për gjysmë. Është përgjysmuar. Po.